E për t'i dhënë një tjetër këndvështrim të gjitha diskutimeve të orëve të fundit, po sigurisht edhe për një parashikim për atë që pritet të ndodhë në ditët e ardhshme, jemi rikthyer në studion e Ditarit me analistin pedagogun Roland Lami. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes. Sot Lami, javë pas jave kemi diskutuar në këtë studio për fatin e 30 qershorit të famshëm dhe kaq shumë të diskutuar. Sot, cila është panorama që keni krijuar? Panorama që kam krijuar është kjo që paradoksalisht qeveria insiston tek linja ligjore për të shkuar 30 qershorit me çdo çmim. Ndërkohë që përgjimet e bëra publike tashmë tregojnë që pikërisht pjesa ligjore nuk ka funksionuar deri tani që po flasim në lidhje me administrimin zgjedhor, duke nisur që tek shpërdorimi i burimeve njerëzore apo fondeve apo lidhjen e individëve të caktuar brenda qeverisë me eksponentë krimit apo instrumentalizimin e policisë në funksion të ushtrimit presionin ndaj qendrave votimit apo anëtar të KQZ-s, të cilat devijojnë votën e votuesve, një panoramë me shumë fishtë, shkelësh ligjore që sot s'kan marrë përgjigje nga ana e prokurorisë. Dhe u desh që të bëhen publike nga gazeta e njohur gjermane që opinioni publik kuptoi mbi çfarë palishmërie zhvillohen zgjidhjet tek ne. Dhe pikërisht kjo qeveri që punon në këtë lloj standardi sot insiston dhe është gati të flijohet në lidhje me ligjin dhe kushtetutën. Cila është vlera, ose më sakt, a ka ndonjë vlerë të shkohet në zgjedhje në 30 qershor në këto kushte, në këto rrethana? Me kaq shumë diskutime dhe skepticizëm dhe me mundësitë gjithmonë më të shtuara për situata agravuare dhe për plasje. Po, me që duket, qeveria insiston që duhet shkuar me çdo çmim në këto zgjedhje me 30 qershor, pavarësisht se në 50% të zonave zgjedhore nuk ka kandidat rival, apo në 50% të zonave të tjera zgjedhore ka ndonjë rival që vjen nga parti të krijuar në minutat e fundit, që vetë shpallën apo vetë quhen opozitar, dhe në këtë lloj situate qeveria nuk ka si shqetësim që i gjithë pushteti lokal mund të marrë gjyrën mavi që ka sot qeveria, dhe në këtë lloj panorame zgjedhore nuk ndjen asnjë shqetësim që ne po rrëshqasim me kokëforësi dhe bindshëm drejt një sistemi monopartiak i cili e kemi lënë mbrapa rreth 29-30 vitesh. Megjithatë, duket se më shqetësuese se ngjyra mavi për cilën ju po flisni, që mund ta marrin disa prej bashkive të vendit, duket situata e mundshme e presupozuar për t'u agravuar në disa prej qendrave të votimit. Nëse ne do vëmë, a do të ishte ky prioritet në kushtet e tillë? Jam dakord me ju, po nëse do vëmë në balanc përplasje incidente të mundshme që do të jenë me datë 30 qershor pasi shenjat po jepen nga mënyra se si po e ndërton strategjinë opozita dhe në raport me godinën që mund të marrë gjithë grehina e shtetit, unë prirem të jem i alarmuar, i friksuar nga ajo çfarë do ndodhë mbas 30 qershorit, ku në parlament do të vazhdoj të mos kemi opozitën, de facto, jo thjesht opozitë de jure, do të kemi një iniciativë për shkarkuar presidentin, i vetmi instancë që i bën një lloj oponencë qeverisë, do të vazhdojmë të kemi mungesë gjykatës kushtetuese, sepse tre kandidaturë varen nga presidenti për të kompozuar gjithë gjykatën kushtetuese, do të vazhdojmë të jemi pa gjykatë të lartë, do të vazhdojmë të jemi pa prokuror të përgjithshëm, dhe gjithë pushteti lokal do administrohet nga qeveria. Kjo është një ngjyrë e cila është vetëm monopartiake dhe kjo është shumë e frikshme, dhe pasojat e saj janë shumë të dhimbshme, saç mund të jenë përplasjen, plagosje, ndoshta edhe ndonjë martir të radhë që mund të bëhet me 30 qershor, që është fatkesi për familjen apo për individin, po për sistemin nuk të thotë gjë në raport me këtë gjëmën e madhe që mund të ngjajë nëse shkojmë me çdo kusht çmim dhe siç duket me 30 qershor. Megjithatë, në raport me kohën fizike duket se jemi shumë vonë. 30 qershori jemi 6 ditë para zgjedhjeve. A pritni që sot vendimi i Kolegjit Zgjedhor të ndryshojë ndoshta fatin e ditëve të ardhshme edhe të ditës së zgjedhjeve për cilën ne po flasim? Nuk e besoj, duke parë se si janë të organizuar sistemi drejtësisë tek ne, i cili ende nuk është shkëputur nga kthetrat e politikës, duke parë që vendimarrjen për ta është dekretuar apo ta refuzuar apo ta hedhur poshtë është dekretimin e Metës vjen nga antarësit Partisë Socialiste që janë sot antarët KQZ-s, sepse i tillë është
kompozimi i Komisionit Qendror Zgjedhje, duke parë se si sillet Kolegji Zgjedhor në vitet vazhdim ku në përgjithësi është thjesht zjatim i interesave qeverisë, nuk është se ka ndodhur që në vendimarrjet e tyre të kemi një lloj oponenti që i bëhet interesit qeveritar. Në këtë kuptim më duket pra, si një pritshmëri pozitive që t'i jepet një dritë jeshile dekretimit të mesit. Më duket si një skenar i kopësitur mirë për ta çuar deri në fund insistimin e qeverisë që duhet shkuar në zgjedhje, duhet të qëndrojë me çdo çmim parimeve kushtetuese, ku ndërkohë kjo qeveri ka qenë sebebi që janë shtyrë zgjedhjen 2007, kur presidenti ka qenë Mojsiu, apo kjo qeveri sot nuk ka asnjë qëndrim lidhje me atë çfarë thonë përgjimet, nëse me që kanë këtë ndjeshmëri të lartë raport me ligjin, raport me kodin zgjedhor. Ky është paradoksi në cilin jemi futur. A parashikoni që presidenti i Republikës mund të bëjë ndonjë lëvizje tjetër në orët e ardhshme? Kemi parasysh që ai ka refuzuar përballjen e sotme në Komisionin e Ligjeve. Kur futesh në një situatë absurde siç jemi ne, sigurisht që nuk mund të parashikosh që edhe presidenti mund të bëjë një lëvizje radhës. Dhe unë nuk jam gjendje të them nëse kjo lëvizje radhës është kushtetuese apo jo, sepse nuk kemi gjykatë kushtetuese. Dhe sigurisht nuk mund të përjashtoj mundësinë që qeveria të shkojë në një budallik të rradhës pasi duke parë që po injoron gjithë faktet të tjera të cilat mund t'i kthejnë nesër vendin në bumerang, mund ta pasojë edhe me akte të tjera. Në këtë lloj situate, në këtë lloj klime që jemi futur, ku unë mendoj që arsyeja logjika ka rënë, jemi futur në nivel instikti, force, demonstrim dhune dhe pa e vrarë mendjen shumë për pasoja, çdo gjë mund të ndodhë. Ju besoj se dëgjuat qëndrimin e kryeministrit gjatë fushatës zgjedhore e quajnë lajthitje qëndrimin e presidentit Meta kur fliste për mundësinë e agravimit të situatës në 30 qershor në një letër drejtuar OSBE-s dhe kancelarive tjera. Po interpretim politik është, ai është në të drejtën e tij që të bëjë interpretimet e tij politik kundrejt projektit që ka menduar që është më afër interesave të subjekteve politike që ai drejton dhe menaxhon. Kështu që në këtë kuptim, loja po bë në nivel deklaratash, pasi institucione që disiplinojnë sistemin, kene, po thi se kanë rënë. Por a është mundur të mbetet në nivel deklaratash dhe retorikash deri në 30 qershor? Po, mund të mbetet dhe mund të shkojë edhe më shumë se kaq. Për sa kohë ende nuk ka një qëndrim serioz nga ndërkombëtar dhe është për të habitur indiferenca e tyre për të injoruar kontekstin në të cilën zhvillohen këto zgjedhje, të cilat mund të na çojnë drejt një standardi zgjedhor i ngjashëm me atë të 96-s, mos them dhe më keq. Megjithas, nëse ata kanë hequr dorën nga ndërhyrja e mundshme arbitrimi në situatat dhe krizat në Shqipëri, duhet presim sërish nga ndërkombëtarët? Nëse ata heqin dorë të gjithë instancat e brendshme lokale që bëjnë gjykimin mbi përplasjet që kanë aktorët politik, kanë rënë në këtë kuptim jemi në vetë gjyqësi. Secili nga subjektet politike e gjykon vetë se si do ta zgjidhet çështjen dhe në këtë rast përplasjet dhuna deformimet, prishja e standardeve janë të pashmangshme. Më folët për qëndrimet e kryeministrit dhe majorancës qeverisë e cila po vjon pothuajse e përshqetësuar fushatën elektorale. Nga ana tjetër, çfarë ideje keni aktualisht për qëndrimet, vendimet dhe ato që ka bërë në terren opozita gjatë javëve dhe ditëve të fundit sepse kanë qenë të përshkallëzuara kryesisht në disa KZ-zë të vendit? Opozita po lëviz me dy skenar, me dy taktika, si thua. Një taktikë është ajo e masivizimit që tenton të jap përshtypje tek opinioni publik dhe më gjërë që ka masivitet, ka mbështetje kauza e saj. Dhe taktika e dytë është që të bëhet të kuptojë qeveria dhe faktorët ndërkombëtar që zgjedhjet në këto kushte nuk mund të ketë pasi incidentet, përplasjet pothuajse janë të pashmangshme. Dhe në këtë kuptim gjykoj që po lëviz opozita. A është kjo rruga e dur? E këtë vështirë ta gjykosh këtë duke parë që... Por a e ka rritur ta ndërtoj këtë opinion për cilin po flisni ju të bindë, qoftë opinioni publik ose faktori ndërkombëtar nga ana tjetër që duket skeptik dhe indiferent? Përsa i përket opinioni publik, mund të them që protestat e fundit janë tregues që tregojnë për masivitet pjesëmarrjes publikut në këto lloj protestash. Ne nuk kemi matje të themi se sa është pjesë e mbështetësve të Partisë Demokratike dhe sa janë njerëz të cilët kanë një lloj reagimi ndaj qeverisë, por paktën masiviteti tregon. Dhe elementi i dytë që lidhet me alarmin që duhet të adresojnë ndaj reagimit faktorit ndërkombëtar, po në këtë pikë do të thoja që
ky reagimi faktor ndërkombëtar po mungon. Po, nëse procesi që zgjedhor do të zhvillohet nda 30 qershor, besoj se do të jetë një tregues, një matës. Po, do të jetë një matës, por mos harojë dashur, pasi atëherë jemi në përballë faktit dhe nëse do të shkojmë drejt variantit të zgjbërjes këtyre zgjedhjeve apo delegitimimit këtyre zgjedhjeve, mos haro koston që paguan opinioni publik, të cilët janë kostot shumë të kryera dhe e gjithë kjo bëhet për çfarë? Për një karpiç, kapriço ndërmjet dy palëve politikë, të cilët nuk kanë arsye, nuk gjejnë mekanizmat që të ulen dhe të bisedojnë për të dhënë një zgjidhje. Jemi shumë vonë atëherë për të dhënë zgjidhje çështjes. Dhe për fund, më përmendët disa herë përgjimet e publikuara javët e fundit nga Gjermania Bild. Si e cilësoni ju, për çfarë kanë kontribuar në panoramën aktuale të situatës? Ai kanë ndërgjësuar palët dhe ai kanë ndarë opinionin publik sepse duket në momente sikur populli është i fragmentarizuar edhe në raport me këto përgjime. Sigurisht, edhe në mënyrën se si interpretojnë faktet. Unë mendoj që 1/10 e këtyre përgjimit kishin dalë në një vend tjetër, qeveria kishte rënë gjitha. Dhe as do të bëhej fjalë që do të kishte shans të fitonte në zgjedhjet e radhës. Tek ne opinioni publik ka një ndjeshmëri shumë të ulët, pasi gjykon që anormaliteti është normal e kene, në kuptime të vjedhësh, të ushtrosh dhunë, të shkëmbesh votën, të bashkëpunosh me krimin, të shpërdorosh fondet, të vjedhësh fondet. E njerëzit më, në masën e tyre dërmuese konsiderojnë një gjë normale dhe për këtë nuk duhet penalizuar një subjekt politik. Kjo është e tmerrshme, po e mendon. Është një mendësi për cilën ka investuar klasa politike. Politike dhe ka stabilizuar këtë lloj sjellje dhe gjithë kjo ka krijuar një impiri që njerëzit nuk kanë ndjeshmërinë e duhur dhe duhet të falënderojë Partitë Demokratike e cila po tenton ndoshta ta risjellë dhe ta nxisë që njerëzit duhet të reflektojnë pa çka se vetë si subjekt politik ka dhe pjesën e vet, ka dhe kontributin e vet, ka dhe përgjegjësinë e vet në të gjithë këtë situatë që është krijuar, por të paktën këtë gjë ne e kuptojmë. Është e tmerrshme të mendosh se si është ndërtuar gjithë skenimi për të manipuluar zgjedhjet ku gjithë instancat në të gjitha nivelet janë mirë të organizuar, të mirë të lidhur me njëri tjetrin në funksion devijimit të votës. Në një vend si Franca, Angli, Gjermani, Bullgari, nuk di se si mund të ishte kjo e kuptueshme dhe e pranueshme për njerëzit. Sot i lami, faleminderit që ishi sot në A2 CNN. Kënaqësi ime.